Dëshmit e heshtura vjen me dëshmitarët e masakrës e fshatit Slovi të Lipjanit. Në këtë vend, nga barbaria sërbe u vran 25 shqiptar duar thatë. Çka thot nën lokja Zejnepe Gashi për vrasjen e 5 antarëve të familjes së saj? O, ju, bre, birë, s'më kanë dhimt, me si bon liri, s'më kanë dhimt, se për lirien shkohë. Si e gjithë të vrarë e pasaj të djegur në nënë ti të moshuar, Feriz Gërbeshi. Edhe, kur ka marri, kum gjithë u kallë të kretë. Këto dhe rëfimet të tjera të kësaj masakre genocidiale, do t'i dëgjoni e t'i shihni të martën në dëshmite heshtura në RTK1 në orën 22:30 minuta, të autorit Nusret Plana.